Më tani që do ikja unë erdhe. Si e bëra tani, apo jo kështu. Në fakt kishim një merak që DJ David Geta Breton Aka Breton Spahiu i ta mori atë frutatorin, miksierin, DJ-in, ja. Bum, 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 bum. Prit, hedhim, përbëjmë përfundimin që hedhim diku tek gjysmë rrugë gjalp. Okej. Krip. Mirë. Disa perime më shumë ndoshta për ta trashur pak? Do ta bëj tëmshme ose do ta bëj tëmshme. E lëmë kaq, brenda nuk e kemi më në plan deri në momentin final, por regjia jam shumë i sinqert kur e them këtë tani, por regjia faleminderit për sinqeritetin që pas kemi telefonat. Alo. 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 Mirë se erdhe. Mirë të ju gjeta. Të lutem ule pak zërin e televizorit. Pak fare. Okej. Me kë po flasim? Ka që dashur zonja Zonjusha në telefon. Me kë po flasim? Si e ke emrin? Me Bruna. Bruna? Bruna nga Tirana. Bruna, mirë se erdhe në Trokit. Bruna, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Më dukesh një zonjë e cila është specialiste në kuzhinë dhe familjarët i kënaq çdo drekë. Është e vërtet? Shumë faleminderit, e ke gjetur. E kam gjetur. Çfarë ke bërë sot për drekë, Bruna? Shumë faleminderit, e mbani mend, a? Bruna, çfarë ke bërë sot për drekë, thot Sara? Sot do bëj speca të mbushur. Oh, bravo. Speca të mbushura. Diti që ka raste që mua më pëlqejnë shumë speca të mbushura. Kur janë me mish brenda te korizi, po. Faleminderit. Me çfarë bën bushin? Ke ndonjë gjë që e shton se mama gjithmonë kanë një detaj që e bëjnë ndryshe nga shoqjet e tjera? Po, gjithmonë me shtesa të tjera, me perime të tjera. Me perime të tjera. Bruna, me çfarë do të luajmë? Kemi personazhin, kemi kutin e zezë, kemi fjalët, kemi filmat shqiptar. Luaj me kutinë e zezë. Më duket se ishin ata djeshmit apo janë? Jo, jo. Jo, janë të rinj. Ja, për të pasur një rifreskim të memorjes, i shohim tani. Bruna, janë tre filma të rinj. Dallove ndonjë apo hiç fare? Dallova, po sot kam përshtypjen të luaj më shumë me fjalët. Okej. Tani nëse ke dalluar ndonjë, na i thuaj se nuk bëhet çameti, edhe nëse humbet do luajmë dhe me fjalët. Më thuaj cili? Një. Okej, të them një apo dy? Dy nëse ke gjetur. Dy nëse ke gjetur, po vetëm do ndihmosh të tjerat. Atëre. Po jepi, nga jepi. Bruna jepi. Atere, Bruna nga telefoni, jo nga televizori. Toka jon, bravo Bruna dhe televizori. Dhe Bruna? Dalë, në fillim të verës? Në fakt, të kemi thënë 500 herë ule zërin e televizorit dhe asnjëherë s'na ke dëgjuar dhe në fakt ke thënë toka jon dhe në fillim të verës dhe në fakt asnjë nuk e gjetur. Si është ajo X që dëgjon? Mirë, faleminderit. Luaj me Sarën. Atëherë, Bruna, më dëgjoj me vëmendje. Për 10 sekonda na duhen 7 fjalë që nisin me po, si portokalli. Jemi jo emra njerëzish, jo emra shtetesh. Ja, 2 sekonda me po, a? Me po. Me po. Regjia, të lutem, nisë sekondën kur të nisi Bruna. Bruna. E bëjmë kështu me çdo telefonat se ndonjëra duket e pamundur. Pa. 3. Pa emër njerëzish, a? Pa emra njerëzish, pa emra qytetesh, shtetesh. 3, 2, 1, pat shpat. Polen, polican, podgorie. Po. Vazhdoj. Vazhdo. Po dallesh me ne di tani. Portokalli. Po. Portokall. Po. Edhe të japim shumë. Edhe miru pafshim. Edhe shumë përqafime. Faleminderit të dashur. Edhe puthje. A Bruna na kënaqë me dashurinë tënde. Faleminderit Bruna. Jo emra qytetesh, jo. Podgoricë, policanë.
Ndërkohë, Bre Doni ka përgatitur tashmë masa e supës është në pjatë, por do të merret edhe me dekorin final që duket një art më vete. Alo telefonata. Mezi po presta. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Si jeni? Mirë. Mirë. Si Dorela jam. Si Dorela, shikoj pak pjatën e Bre Tonit. Po, po e shikoj, me vëmendje madhe. Bre Tona, bëni një koment se është në momentin do të merret. Po, pra. Patjetër në Instagram. Thjesht kemi bë pjesën përfundimtare. Shumë mirë, do ta bëj një ditë patjetër. Hajde si Dorela, shikoj si shkon dekori tek pomodorini. Po. Bëhet ashtu fare. Mas e veçantë e heqim Brendonin se nuk e kemi xhan fare. Si Dorela të kemi ty xhan, si Dorela nuk na duhet. Si Dorela ti çfarë bën, je studente? Studentë, duket e ka thënë. Po, po. Po se bëjmë të gjitha si Dorela që vjen. Është studente. Unë mor. Po, thuaje. Mora për të luajtur me atë kutinë e zezë. Hajde. Hajde mi si Dorela. Pri, si Dorela, përpara se të na thuash se çfarë është, të bëjmë një rezume të vogël. Një rezume të vogël se ndoshta ti nuk e gjen, po për të rikujtuar atyre që do vinë. Kemi thënë që është dikush, të paktën unë kam thënë nga eksperjenca ime që nëse ky profesioni është femër, është akoma më e mirë. Pa. Edhe që është një person që e mali tha se mund të linim burrin për të ndënjur dy orë me këtë personin këtu. Ani, mos më lër mua në fjalorin tim gjëra që si kam thënë kështu. I ke thënë. Kam thënë që është një profesion. E lë burrin dy orë për këtë që është këtu, ke thënë. Që shumë gra që edhe na kanë marrë telefon, e kanë pranuar vetë që burrin e lë dy orë për këtë profesionin. Për të dëgjuar këtu. Po, vetëm dy orë ama. Dy orë, Lorela. Dy orë the, gjithë vitin, orë gjithë jetën. Lorela më duket se e ka gjetur. Hajde. Po, po, është një profesion, ju i kushtoni një pjesë emisionit besoj. Jo, nuk është e vërtetë kjo. Ha. Jo. Madje keni ftuar para disa ditësh një femër me këtë profesion. Po edhe mbase, varet, ne bëjmë shumë femra. Bëjmë burr. Atëherë. Tregoj shpatulla. Patjetër, ja, këtu. Hajde afro. Si Dorela jepi, si Dorela. Që ka thënë para femrat janë më të mirë në këtë profesion dhe unë pastën vetëm femra një fa. Po edhe më të mirat në botë femra janë nëse po flasim për ditën që. Edhe vetëm rrin. Vetëm rrin këto. Hajde na i thuaj si Dorela se na vdiqë. Janë pak shkrimtarë. Profesioni po, është? Astrologji. Astrologji? Është profesion astrolog. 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 Po. Ose astrologe. Mirë, si Dorela, di pak për para ekranit, kam dy fjallë të. Po, aty jam. Aty është ajo. Baja ashtu letrën, baja ashtu letrën si Dorela. Po. Si Dorela e bëjmë kështu si Dorela. Bileta e Cineplex në QTU. Të shkosh edhe në QTU. Faleminderit Sara, e vendosim pak më poshtë. Bravo. Të shkojmë në QTU. Ti. Bravo, bravo. Kjo është ajo fjala, kjo është ai profesioni që na mundoi kaq e kaq ditë, që çfarë nuk na ka dhënë, fallxor, mjek. Çfarë nuk na ka thënë tjetër? Si Dorela. Po. Merë një shoqje, një shok. Vla, këtë mamin, këtë duash ti, ja, do të shkoni... Ose partner. Ose partner. Këtë duash. Mos e mbyll telefonin, do t'japësh emrin tënd partnerit, të regjia do të bëj këtë lidhjen personale, sepse do të shkosh në Cineplex në QTU, të shohësh Mary Poppins, rikthimi i Mary Poppins. Që ishte super i bukur se më pash. Ta gëzosh. Mirupafshim. Film të këndshëm, edhe një mbrëmje të këndshme nëse do të shkosh gjatë mbrëmjes. Se na mori shpirtin kjo astrologu. Në Cineplex. Unë po pres tani që Brendoni thjesht jetë para pjatës, pa asnjë rrëmuj tjetër dhe koha është e jotja. Hajde Brenda na shpjegosh. Ky është përfundimi i pjatës. Duhet që është një supë ndryshe nga të tjerat, ka edhe pjesën e dekorit, si edhe pjesën e shijes. Nuk e kam bërë shumë trash, e kam lënë disi të lëngshme. Por kjo është në varësi të dëshirës personale. Preferohet pak më shumë me trash. Ka njerëz që duan më shumë lëngshme, por që zakonisht dhe un kam qejf të sjell pak më një mas më trash, por që edhe kështu është shumë mirë. A nuk është mëkat ta masakrosh atë pjatë, shef? Jo, unë për vetësime nuk do e konsideroja mëkat. Është mëkat, mos ta provosh. Bravo, hajde. Sepse ndodh shumë pak herë. Lugët, erma, lugët. Po, ndërkohë mund të shkoj. Po, patjetër. Se janë pjatat. Të faleminderit Brendon që sot na ke sjellë të supë, mundet un? Kam bërë një gabim me ekran apo supës. Ti vazhdo me Terezi. E mërë. Alo. U sa e bukur dukur ka dhënë një foto. Ishte erdhe. Për jetën sociale. Ti je gjeta. Si e ke emrin më? Një pjatë supë o vllaç shko që nuk na kanë parë syt. Si e ke emrin? Ti bëj një foto. Kastriot. Kastriot si e më? Kaçi mirë se erdhe. Si të kam?
Kastriot, ali që kërë me Ardisin, shikoj qa vepre ka bërë. Ta hedhim direkt në përrijetës e sjarë. Parindit. Aha, ti Kastriot supa, po? Unë dhe si ta aha. Ja, sup. Nuk i përqen supa. Do ta provoj unë për tyra, majse nuk me lënë nëpsi. Teksa Sara provon dhe jam unë në plan, më mi shkoj këte nga Ardisi. Më thuaj, Kastriot, që bën jetën tënde, ke 3.000, do të bësh në një, je student, punon, nuk punon? Në kova, unë punoj, veç, pun. Punon, qëfar bën? Pun magazin, e kështu, në magazin. Magazinier, magazin, mirë. Osta e mirë, Brenton. Me qa du të luajmë? Me fjallet se ajo kutia zezë u gjithë. U gjithë, po kemi edhe personajin, ja ta shojmë pak në ekran, e shife pak pazuim. Shikoj pak. Ja, pak. Ja, shikoj, shikoj. Atere, do të japë unë një ndimë për këto. Dëgjo, Kastriot, këj personajë në puzzle është aktor. Aktor? Një aktor shumë i mirë që ka ndryshuar komplet të industrinë e filmave. Që kur ka ardhur. Shqiptar apo i huaj? Jo, nuk është shqiptar. Jo, është i huaj. është i huaj. Kastriot, rikëtemi në studio, luaj me fjallët, dëgjo, luaj me fjallët. Me dhe mëndje. Atere, Kastriot, për 10 sekonda, 7 fjallë që nisin me gja si gjaketa, pa emra njërësish, pa emra qytetesh, po. 3, 2, 1, pat, shpat! Gjaketa, gjajaj, Gjulia. Gjulia. Gjulia është me gjumër, që shka? E bamë në të këngën? Jo, po bamë në të Paola. Paola. E, të përshëndet report, falimi për telefonatën. Tiziano Ferro, e. Falimderit shumë. Kjo ishte pjata, supa. Brenton, ndjeva një... Super supa. Një shije qik të quditshme. Kusha ka ndërë? Gingeri. Gingeri. Gingeri? Gingeri. Patate e ambën. Gingeri, ajo shije... Ajo që s'pak djekëse është gingeri. Ajo shije, ajo shije, ajo pjata, ajo supa është për njerëzi që din se qa është guzhina, po themi, dhe shije, dhe din dhe vitamina që ka. Jo, gjithmon një pjatë nuk ka shije shumë të mirë, po ka vlerat përmba mbrëma. Po, ka vlerat përmba mbrëma. Se si qka kjo në të rrasë, që është në disa rrasë, aji që di, thot, po, se kërfikoj pak në shije që të marrë sa më shumë benefite. Me gjithate nuk ka shije të keqë, ose po flasim shumë ka shije të fort, ka shije të fort. E ti e sjenë në të gjithë hapsirën... Unë jam të këta njerëzit se pas kam problem të shirën. E sjenë në gjithë hapsirën orale, është okej. Alo, përshëndet, ti e telefonata? Alo? Nuk është telefonata, është Sara në plan, zonja dhe zotri? Po jam unë në plan, po pëse merë një këtë hajde, hajde rrini këtu me mua. A provoj dhe unë një këtë asparagu, pra se... Alo, nuk është asparaga i mërë. është patatja e ëmbëla jo. Ndërko, zonja dhe zotri. E po ti thuash avokados mango. E patate se ëmbël asparagë. Dëgjoj, nuk thash për patate, në tërsi tha Brenton. Po ku ka asparagët? Ka fare sot, e? Po Brenton i sa po tha që shirë e ka dhe në asparagë. Gingeri! Nuk e ka përmëndur gingeri në asë një moment. Të asparagë, pa. Asparagë, unë. Gingeri pra i që qërova unë me lugë. Po jo me unë zirë me nun tani në ekran, a i tha ka tup me asparagë. Fityre, kom, fityre e konfuzimit. E fajtë, e kam unë. Alo? Desha asparag, s'ta sama. Alo, me lërë, tani s'ta të regoj unë. Alo, përshëndetje. I madhi të më dhejmëve. Alo? E më tani, më tonë që ka telefonate dhe më fjozishtë. Alo? Po, ku je, moj, ku je? Po. Ku je? Përshëndetje. Po, përshëndetje se nga që mënde. Ore, për këtu shpet, ku ishe? Si ka luat? Mirë. Kjo është Rozi. Se na mundove kaqë? Po, po, si më gjeti... Rozi! O, Rozi, na ka marrë madhi, si e? Mirë, si e në ju, përshëndetje. Mirë, edhe ne, ja, duke ngrënë supën që përri Brentoni. Që thoni ju, Rozi është nga to vajzat që Brentoni tha, duhet i njojnë gjërat, është shumë fine, dhe me siguri këtë supë do kishtë ngordur. Rozi është njëri... E, në fakt e konsumoje në Gjermani shumë shpesh, edhe... Do konë fakt që se kam ngrënë, si që... E, dhe gjënë qëfar tha? E ke provuar këtë supën që përri Brenton sot? E, po, pak e shumë artëlloj mënyre gatimi, kërë kam jetua në Gjermani e konsumonim shumë shpesh, me thënë. Dhe gjo, Rozi, tu në Shqipri të asjedhim në trokit falas, Gjermani do paguishe një 30 euro për të supën. Po, po, po e ham ne ama, se ha Rozi. Më da pysu shpak Rozi në cila është pjata e saj preferuar? Rozi, më thot Ermali, cila është pjata jo të preferuar? Nuk është e kam në një këtu specifike, po... Nuk munde më, nuk munde. Po, sepse plani përbal me i është e Brentoni tani, po... Nuk munde. Që të bëjmë? O, Rozi... Po, ti e kishe marrë pjatën atë, ja. O, Rozi, dëgjo,
kemi këtë personazhin në puzzle. Sot hidhi një sy edhe nëse nuk luan me të. Është një aktor i huaj që ka bërë ca filma legendar, që ka ndryshuar komplet industrinë e kinematografisë huaj. Të vënë të drejtën, Sara nuk dëgjohet shumë mirë. Ja, atë e rëgjë, rikëthemi në studio. Unë edhe po për tas. Tani është okej, Sara është okej, po jam e në më vjenë. Dalin... Ja, të lutem shumë tani më vjen keq. O, Rozi. Ma thuaj, po e malë. More për personajin, për filmat? Po, për personajin, për personajin. Ti mendon që ai është? Tom Cruise? Do me thënë ti me ndonë se unë ngordh për Tom Cruise. Jo, ma. Sepse unë thashë që i kësha shumë qef këto. E ke vëndë një kësa e largohem unë, ti si ku ke një energji dhe papi shpas fitues të gjithë. Hape, ha. Qëndro largë një ka tjetë e cepi më i largët të qëndrosh atje. O, Rozi. Ma thuaj. Ta shojmë një këtë puzzle-in njore, prit, prit. Unë di po ashtu që ti je edhe një ndjekse e mire filmave, ku i di unë të gjitha, se Rozi nuk është e repa që la ka telefonuar, dhe kjo është fotoja një nga më horror të mundshme të Tom Cruise-it. Po pra, po kjo është një goxha. Kjo është maskulli që vdisë një ju, po është si ka dalë atë. Kjo është super yll, nuk ka rëndësi. A i lë mjekrën dhe i mbulon ato imperfeksionit. I lëndësi që mësh, por nuk është se... Unë gërë shumë të ndrejta. Rozi, mere një shok, një shoqe, këtë duash, edhe ti do të shkosh të shosh Mary Poppins në Cineplex që të u, mbrëmje të këndshme, ta shiosh e ta shikosh filmin, falinderi për telefonatën. Mos e mbyll telefonatën. Mbyll telefonatën. Vazhdo, komuniko, mere gjithë. Bravo, bravo, bravo. Rozi, të përqafojmë. Cineplex. Ja pra, kur kemi bërë 4 fitues në këti jam. E di që këti, Ermal? Po. Ba e vetë këte emisionit. O, normal, mi gocë. Unë po iki. Normal, e them, ri në plan Sara. Nuk më mungon asgjë. Valigjen e kam nga Samsonite. Ku e ka kodin kjo? Ku e ka kodin? Samsonite Albania është. Shifeni kodin aty. Po, është në tag Albania. Valigjet më in të momentit, por mbi të gjitha që japin rehati, siguri, gjithçka që duhet të jetë garant në tuaj. Edhe praktikitet. Sa njërë strukturojnë dhe kanë mundin tek valigja, a do jetë shyër, më fani për zhargonin, po a do jetë do t'a ketë apur dikush, a do t'a ketë masakruar dikush, ka një nivel security të jazakon. E di që eksiston të një këshill shumë e mirë në internet që asë njerë mos i merë një valigje të tuajat të zeza. Dhe kjo më përqenë shumë që Samsonite në ISIL me gjurat të tjera, se shumë e thjesht kur kalojnë që dalin, të dalojnë që shëjotja. Ajo me zi po duron. Alo, përshëndetje! Po që shkjo folti fol. Përshëndetje. Po Sara, po fliste ti flisje në shpit, ani, pse nuk e respekton Sarën? Alo, përshëndetje. Alo, natë e mirë. Alo, përshëndetje. Mirë se erë. Si kaloni? Mirë. Mirë, si jeti e dashur? Mirë. Mirë apo të qka, apo hiq fare, keq fare? Po shumë mirë jam. E po e shumë mirë, shushyë. Nga telefonon ti? Nga Tirana. Po pse telefonove njerë? Mora për puzzle-in. Po mi pra, po pse mora për puzzle-in? Po na e gjetën puzzle-in. Po atë njo, fa unë. Pa atë njo e ti po bëjsha ka mirë se erdhe. Tom Cruise i u zbulua, por mos u largon nga ekrani, shikon personajin tjetër. Gjithmon kemi një alternativ shtes, për gjdo surprizë të mundshme në program. Kush mund të jetë ky personajin tjetër? Ha, se s'ke ngrën fare. Ja ta shojmë në ekran se kush është personajin. A, është ta ishë shtetë dje. Atere, kemi Ermal, jam e të shkurtra. Nuk të prega fare, po ti je për të bërë një telenovel kur në ekran luet puzzle-i se qa nuk thua dhe qa nuk sajon. E, po po! Dhe unë jam këtu që nuk luaj nga vëndi. Po po, nuk luaj nga vëndi. Në kelemerisur familjarët, i dalojnë në ashtërësori të që i bënë ajo qunit. Kelemerisur mishë të gjithë. Alo! Po. Cili ose cila është në ekran? Ne kemi thënë që është një personazh këngëtare, femër, zonje, huaj shumë e famshme. Zonjë grua është, e vërtet, nuk bëj shaka. Hajde! Legendare, Mariah Carey? Mariah Carey! Do me thënë, sot qënë ka dita e fituesve, kemi dhënë durata pa fund, telefonata tjetër... Por, më duket se... Si të duket se? Më duket se kjo nuk e ka fituar. Po me që thua ti, në fakt, e vërteta është kështu, nuk është Mariah Carey. E dashur, të përqafojmë. Faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit. Kalofshi bukur. Të përqafojmë. Kjo ishte një telefonat shumë nevrike. Nuk e di pse ishte kaq e sert kjo goca. E vërtet është. Kemi. Ndërkohë, do të vazhdojmë me tjetër. Alo. Hola. Përshëndetje. Përshëndetje. Ose kush ka ardhur në studio? Hajde ulu prite siç duash. Ulu, ja, direkt. Direkt. Ullur e ato, nuk jam regjizori, por s'ka gjë. Si e ke emrin? Si e ke emrin ti?
Lona, Lona nga Rrëshëni. Lona? Po. O, Lona, Lona, sa vjet që? E di sa do donim të ishe dhe ti këtu apër nesh. 19? 30. Ha, tha se 19. 30 moj tite, 19 a 30. O, Lona, 30. Urdra. Po, si të kemi, o, Lona? Mie, mie, shumë mie, për zotin, jo, mie jeni. Për zotin edhe ne shumë mirë jemi. Na lafosi qik që bëjt, amigale. Po, gdo, me gjithmonin të mirë për zotin. Na lafosi, me Lona, për kafe. Me sportive që keni jujni shumë të këmshëm. O, Lona, për zotin jemi shumë të mirë, mie. Ore, po, për ban, sa herë më të mirë jemi. Për zotin, ka, nuk ka asë një risi ne, o, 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 Lona, o, nuk e di si do bëj ini pa ne, do me thënë. Po, ikëm sot, që do bëj ini. Një, a, tha se kishën a i plati. Për ale tjera. Po ne e ndjekim zhidhje alternative. Ne e ndjekim dhe një minutin që filloni dhe në një gjithë ku mbaroni. Mua më fute në shërë me drejtoreshët, tani do më thotë pse e the në ekran, çdo e të thoje ti, më fute në shërë, më hoqë e bukë në gojës. Sidomos tani që morë vesh është drejtoresha femër, çdo të të pëjnë. Lona, me qa do të luajmë? Tani e të them të drejten, ita dhe ka jo pazur, apo e gjitha, po nuk mund të kapja linjën dhe, se këtë tonë tani po këtë tjetërën nuk ka të kam dhe një gjerë. Po shiko kamërën. A më mirë tani. Lona, me qa do të luajmë? Tani me fjallë, se me të kazurën... Me fjallë, rria ty. Seriozisht do të qosh Sarën nga ta Olina vetëm për fjallët? Sa folet ti i ka unë, më pafshim. Jo, që ndroni aty dhe të plin me pazurën, ta mos ta... Jo, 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 me fjallët ajo. Ndi gjë këtu tani. Lona... Pa, pa. Ua, sa e thjesht kjo. Lona, për 10 sekonda, 7 fjallë që nisin me i, lë, si i laqi. 3! Gati? I lësi i laqi. 3, 2, 1, 1, i laqi. Po. Pas ka një talent të fshehtë, tërmal. I laqi. 2, i luzion, i lëbëdu. Inteligent. Inteligent është me i në, ore. I lëbë, i lëbë. Po me lëzim një tjetër se shumë është tjërë kjo. Atere, bëjmë shumë. Një tjetër, atë dhe një tjetër, asë dhe një minutë kemi. Jo, nuk do bëjmë shumë. Më dëgjo pak se pas se na hoqë nga puna. Nëse ti qesh për 20 sekonda, do jesh fituese. Po, qesh 20 sekonda, hajtë, dhe shpejt e shpejt. 3, 2, 1, jepi! Më jepi për një fjallë tjetër të një. E, mirë, hajtë. E, më mirë, kështim dhe një fjallë tjetër. Në zive jetën se zdojnë do mjerim i tani me e ty. Hajtë. Lona! Për 10 sekonda... Dakor, o, Lona, po kje më ndje këtu, se s'kemi dhe shumë kohë. Atere, për 10 sekonda, 7 fjallë që nisin me B, E, si betim. Si betim. 3, 2, vazhdoj. Po, vazhdoj. Jepi. Betim. Po. Bebi. Po. Beber. Po. Begati. Po. Beberon. Po. Bebelina. Po. Dhe... Edhe 2. Benzin. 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 Dhe humbi. Pse? Vlegëron është me bëllë. O, po plekëron është me bëllë, moj. 6, tha. Benzine kam thënë, da një kam thënë 7, si përshirë dhe një njërë. Ke thënë dhe blegërin. Ke thënë blegërin, dhe është me bëllë. Jo, jo. E di, e dë gjova, dhe. Ajde, 3, 2, 1, jepi. Benzin, bebe, beberon. Biberon, dhe tjetë. Bebelin, bebe, begati, dhe... Po, mirë, dëgjo, më tuaj pak beberon, gjdo me thënë beberon. Êshtë biberon. Beberon tani, po e një ka i më bëjë kuta e në. Êshtë me i, po pra, po kjo është ideja, se po tjetë ashtu i zmanësojmë gjitha. Që si qesh, më tuaj pak ku jeton ty? Ku, isha shumë në gjithë me gjithë qalë, po si gjithë që do. Më tuaj pak ku jeton? Në Rrëshen. Në Rrëshen. Nuk ja vlem bara që ranë. Të njësësh nga Tirana, nga Rrëshëni për në Tiran, kur nuk e fituse, do marrë është prapë dhe do fitosh ta mamë. Të përqafojmë, falimderi për telefonatën. Përpashin. Gjithë të mirë, të gjia, falimderi për telefonatën. Falimderi të gjia. Ndërkone, ne. Mësë laj. Do të konsumojmë tani krepa. Prapë. Jo, jo. Do flasim për to. Si do të... Ta si do shkonim prapë të Milke. Nuk ngope me supën që thua mua haha se s'ka ngrën. Po, unë së ngra fare. Jo, jo, haha. Pa ngreti se s'kishe ngrën. Ikim tani, flasim pak për Milki, një destinacion që duhet ta vizitoni pa tjetër në Tiran, dhe që qënë. Pas pak. Pas pak. Orë, unë them që shkojmë prapë atje, disa i vendimi që ishte t'ishtë. Alo, përshëndetje.
E kam telefonatën, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, Pogradec jam. Kush është Pogradeci? Eduardi. Eduardi, mirë se erdhe. Si je mo? Keni punë rinjë, keni mirë, mirë, shumë mirë jam. Po pse kemi kanë nxitim, çka ka ndodhur Pogradec? Po pra, çfarë ke? Çka ke? Çka ka ndodhur? Kam asgjë. Asgjë. Me filmat. Me filmat, o Eduard, prit mirë, se e para jenë... Je, pjesë e paska me padurim. Jo, jo, e para zvendos Eduardi, e dyta ju nga Pogradeci, këshu jeni gjithë si të vrapueshëm, apo si? Nuk e dito me thënë, mirë që janë të vrapueshëm, po edhe i gjenë, përgjithsisht. Si jeni ju nga Pogradeci? Mirë, mirë. Jeni pak si të vrapueshëm, do me thënë, po, po, po. Se s'po të them atë të lojtur, se s'dua ta them në ekran, po. Të kris. Jeni të krisur. Më thuaj pak, si është koha Pogradec? Sot është mirë fare, sot është diell. A është, bo... është ai çik ftohtë andaj apo? Është pak të lëshum. Tani ti Eduard, na more kështu me një krenari të shtuar maskullore që ke fituar dhe i ke gjetur filmat? A, ti sigurisht një herë tash një zero. Po ja, ti shohim ja, një herë. Hajde. Më duket se i ka gjetur dhe sa herë të mi mbak. Ajde, nuk është po ka jon. Dhe asë në fillim të verës. Asë në fillim të verës. E shto ka jon. Jo pra, nuk është, dhe gjo, Eduard, po të themi që nuk është to ka jon dhe asë ilegal dhe asë në fillim të verës. Hajde, thua i që të duash, to ka jon të ti, po bëjmë si kurse të gjon. To ka jon, ilegal. Dhe operacionit djarri. Ti më duket se këndër mënd ende filmat që u gjetën dje. Yeah. Ne, janë po, filmat të rinë sot. Janë filmat të rinë, këto filmat janë gjetur dje. Po jo me... Këto bërë në shi. Jo, jo, janë gjetur dje. Janë gjetur dje. Janë tre filmat të rinë të përqafojmë. Faleminderit shumë për telefonatën. Mirë papshim. Ma të dje, kemi shpadhur edhe fituesin për këto tre filma. Prandaj ju themi që mos u ngatroni me filmat e djeshëm, si të shikoni personazhet dhe thoni është ajo. Kështu që prandaj ne i lancojmë që ju të shihni, ju të na thoni okay, hajde të shohim dhe thoni sërish titujt e atyre të djeshmit. Alo. Alo. Kush ka ardhur? Erdhi prapë kjo? Faleminderit. Po si mund të rish serioze një zëri kaq melodios? Ha, pra më thuaj si. Si mund të mos i hapësh dhurat një femre si kjo që e ka emrin? Si e ke emrin? Ani, Anila nga Vlora. Anila, mirë se erdhe. Si mund të mos i hapësh Vlorës dhurat? O Vlora, po ku je o Vlora? Ja, tu jam, tu. A ke bërë në një gjë? Sa bërë një vesi ka luat, po shumë keni ngrënë sot. S'kemi ngrënë fare, në fakt. Keni ngrënë ajë shumë sot, vend që ju bëshin mirë. Faleminderit. Po më ti çke? Se nuk bësh pak e sinqert. Kush pas ka ngrën sipas teje? E Sara, Sara. Do me thënë, njëri që vesh bluzët të gjerë të mbuloj barkun, tjetëri që e nëzirë jashtë. A, pa kre, pa, pa, do pa të mi të duke. Edhe së faqë që nga unë shumë pastaj, kur ky... Kush të përqyën krepat? Po. Krepat ishin në fakt të veçantë, sa herë të vish nga Vlora në Tiranë, duhet shkosh patjetër në blok të provosh. Po, po, për zotin, duke si fantastik. Janë. Nëse unë vi në shpinë tënde e këshu pa të treguar, se kur të them që do vi, do bësh gjërat më të mira. Po, qëfar do konsumoja një gjë që ti e qanë? Po, më të kolaj sa kemi makarona, pastat. Pasta, ka tyre, ne? Në majtë, unë dështë të ditë pasta. Brenda një herë pasire nga bëm pasta në trokiti. I kam parë të gjitha. Unë i kam pasur në shpinë të ditë. Marë një dhe, stojnë përvojat. Atër të kërkoj ditë qka? Më thuaj. Do të them troqë, që? Nuk e di nëse je martuar apo... Po do të them troqë në ekran. What is happening? Pa tjetër, thuaj. Do të kërkoj të sopash. Po hë pra, nxirre. Ma djale pak ti, se do të them kështu troqë. Pra ma thuaj. Po dy gjohë, se më thua pasaj sa i patësip që je. Ja. Të lutem, nëse ti gatuan, kaq mirë, dhe në ndjek ka që regullisht, ndërgohë në faqen e Instagrami të init pjatën të ndër preferuar që Brentoni ta gatuaj të inte, ne bëjmë qështu? Të inte, po! Na ngrive gjakun, sa më qiste! Ose ka dojtër koja unë asaj? Ne, po, qilje ka është e martuar apo jo në këtë mes? Ima tani se kuptove të qilje ka. Ka një një pare në fakt, Sara. Po nuk kanë shko të kinë të Valbenia dhe njës recetën të ndër preferuar Brentoni. Po, jam, ndjek se edhe në Facebook, edhe në Instagram, në gjitha. Bravo.
Anila, jo të lutem bëj një përshëndetje për Orgesën, se këmëra do të premte, po është njeri shumë e mirë. Si njeri në rëndarë, të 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 artiste, më përqenë shumë. Do të shkruaj direkt pas emisionit të premtoj që do i shkoj urimi direkt Orgesa Zaimi. Tani me të farë në luaj? Me të farë në luaj? Atere më që një ide pazullin? Përha? Pazullin. Yes, do të ashojmë tani. Në thuaj. Mësë është Celine Dion, se kam parë. Every night in my dreams, I see you, I feel you. Ashtë ai momenti kur ne shqiptarët e asaj kohë nuk i dinin fjalët dhe a bërin kështu. Thjesht go on. Ja po të kop. Vetëm kaq. Kur të bie rruga për në Tiranë? Edhe kujtonim Leonardo. Po nuk e di, tani kam gjetur apo jo se ti të gjenje një herë pastaj. Pse kështu më ka dalë nami, ë? Po e ke bër vetë ti. Po, u asaj bukur ajo vështja. Dëgjoj tani. Prit. Po bëj thjesht një reklam televizive, mos u mpref kot se s'ke fituar asgjë. Jo, jo. Varsja është argjendi, quhet pena e jetës. Me gur Swarovski. Pas që pa që të premte kur ishte Orgesa. Sa e bukur që është. E këto gurët zvarovës kemi të gjërat. Dhe shumë simbolikë e tema jetës. Êshtë edhe një nga bijut që janë on top më të kërkuara tek Koçinele Albania, që pashtu është bashkuar në këtë rrugtimin ton. Falinderit shumë Koçinele. Tani, a ke fituar ti apo jo, këtë e vendos? Ja, të shkojmë të shojmë, na e tregoni pak. Prit, prit e mal, prit. A i? Ha pra, nxirre, tregoje! Bravo, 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 bravo! O Vlora, su këzove fare! Celine Dion! Jo, bërba, se dje kisha jo, se para shumë nga sytë e njofa. Ke fituar këtë biju fantastike dhe... Ua, që më falimin deri të rëmash. Dhe të... Më ke knaj që pa mas në të varëse. Dhe nuk e ke ide sa i lumtur jam unë që ti, e pas ke pas në mëndje, dëshiroje shumë të vije, erde dhe fitove. Dashur, është e jotja. Dhe kur të vinë, do t'u takoj me pa tjetër. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Unë bje gjithë ma, ma bje, kam vën gjithë fisin që unë bje ki jove. Atere, për fisin tënd, kemi po ashtu një durat. Durata jonë për fisin tënd, është një super përqafim nga Ermali dhe nga Sara. Falim dhe në ju përqafojnë, falim dhe i fisin. Mirë pasi! Mirë telefonin! E dia që ishte një përqafim. Ishte një përqafim Koçinele. Një përqafim Koçinele. E gjeni në Facebook, e gjeni në Instagram, aty mund t'i bashkojni për bijut të tjera. Ajo që më është interesante, të Koçinele është fakti që mund t'i personalizosh, për shembull, kërën ti në dashni me Sarën. A, bën një varsë një me Sara. A, janë, o goca janë ato varsët. Kërën ti dashuri me Ermalin, bën një e, kajqët, mos marri vesh mami, për shembull. Ose. Emri në shoshtë gjithë ngushtë, ose edhe emri në tuaj moj, në qose do vete naj shumë. Unë për shumë kam një mimri Sara, e mbaj vaj. Po ti e e e. Se betoj, më kam një mimri Sara dhe mbaj. Alo. Pit. Përshëndetje. Pit, me avash, kush je? Jam e Nida. O e Nida. E Nida, po ullë. Pit, se shë gjon sa slow është ajo. Ha pra. Shështi qesha e, po pse qesha o mistrece? Do na ullësha po? Ulleni pra ulleni, e ratoni. O, shqyre që nga ulle! E Nida, po që bënë moj vajzë nga je, nga sje, nga trego? Unë jam e Nida nga Tirana. O, e Nida, po pse je... Jam 18 vjetë. Po pse je kështu mi e Nida... E Nida, impostohu pak. Dëgjo pak e Nida. Pak më te për energji. A mund të ta them unë trotë që ty në ekran? Mhm. Dua ta them trotë, si dhe mos kur ti thua mhm. A mund të ta them trotë? Po tuaj e s'ka gjë. Je sigur që s'ke njëri aty afer? Jo, kam njërës këtu afer, po s'ka gjë. Ti je sot telefonata e fundit në trokit. Ua, ta bukur. Ok, ta si do sjellim energji me qëngemi të fundit. Po hajde pra, hajde! Dhe me që je e fundit, të theme diçka tjetër? Ha, vërte jo. Unë kam qef të të qoj në malin e dajtit. Mhm, sa mirë dhe më duat të shkoj interesant. Nëse ti e ke një partner, akoma më mirë. Po. Do marrë është teleferiku. Shkojmë të mbarojmë punë, do të? Jo, ma, jo shpitu, së si do shkojmë. Po mirë. Me qa do të luajmë?
Unë fakt do luajem me pazmin, po pazmin e gjetën, kështu që po luajem me lërën me fjallin. Po tani më falë, të duke të ullës ty kjo gocë 22 vjeqë maj tarave të qohet për të hapur fjallet? Të qohem apo jo? Po, mund të qohet si e malë. Bravo, po të keqen, nuk e fituse, haroje. Ika, bye bye, e, po të rinj një herë ure ha, të rrisë gjithë mund ti. U këpute tje, disa këpute shtu. Po, normal, hajde, hajde. Ullo, Sara Gjordini. Hajde. Dë, ke gjithur dë? Urdra, do bëjmë kështu, do Sarën, apo? Kam një unë në dorë, ka një Ermali, cilën do prej këtyre të dyjave? Okej, me që ti Ermali u lodhe, po marim të Sarës. Të përqiu, e? Ua, shumë e thjesht kjo. O, Enida, e di që nga thune? Lore pak të kritikë. Ata që nga ka një natë edhe po i bjen murit me kokë nga suksesit Rokit, mirë, ndo një gjë për ne të dy që gjesë atë duash, edhe nuk ka asgjë për të gjetur, po ka një natë, ore telefonusit se i ka najtë veçantë, ore si kujs... Ore si nuk isha o njëri atarë! Ore këtë, po sa të dinamik, sa të shkathët, sa të mirë, si t'ja bëjmë ne me juve, do me thënë? Si është prej ke pakunën me dorën? Tani, je sigur që do me Sarën? Pa. Prit, atër e Nida, për 10 sekonda 7 fjallë që nisin, me lu si lupës. Me lu? Po, si Sara, me lu si Sara. 3, 2, 1, pat, pat. Okej, lupës, lut, lukani, luk, lullë, lumë. Po? Ke ngellur të ke fundin, kjo e meriton se janë ka shtë vështira këto me lu. Luq. Luq. Po pra. Lush, lush, nuk e quar ti si bën gelatina kër e prek. Lush, lush? Lush, lush bën. Të betojmë lush, lush bën. A dhe ti lash lush, lush, ku futesh në moj plëq, plëq. A përshës lush, lush? Plëq, plëq, ajo. Bën fillon me pëllë, pëllë, ajo. E provojmë dhe njerë për inatë botës? Hajde provojmë njerë me versionin Ermalit. Tre! Jepi versionit të. Versioni Ermalit fjerë. Versioni im është me tu dhe shumë e thjesht. Me tu, jepi me tu si tuta. Tre, dy, një, pat, pat. Tull, tuta, tub, tuberkuloz, tubin. Stop, stop, hajde dil qik plan kran, hajde lëri këto, hajde dalim qik plan kran, qoti, qoti. Wow, ti e shumë agresiv në kran. Qoti. E, mos në vojmë këta nëmë. Qoti, po të tëmë, të vi tjetra, të bëhet tjetra uj me djerës, dhe të mos e qojnë në malin e dajtit, ti do shkosh në marin e datit dhe nuk ka diskutime për këtë. Unë bëjtë më bëjtë, hajtë. Ta gëzosh, mere partnerin tëmë. Shift, me këtë duash. Por më premton një gjë. Që zdo të mbyllosh telefonin. Jo, do e qosh i të dashur në dajt. Pa. Po do e këtesh prap në Tiranë, se mos e lëtë zi unë andej. Po që i mirë nërmaj që së të tërmaj. Po që i kesh në randej, moj, se s'ke që do. Ishe knajsi e dashur, ta gëzosh, faleminderit. Pa kur ta tull fa tjon, pashtaj, unë gjela kështu surprizova, apo jo? Po jo me fa, mo jo me fa. Jo me fa, jo. Liki më mirë. Po ka qenë një nga puntatat më dinamike, dhe unë duat falenderoj shumë ju, mbi të gjitha, jam i sinqet për këtë. Sigurisht që ka të bëjt dhe energjia, kimia që kemi njëri tjetrin. Duat atëm tani për erë të pas, se kur ishte në fund të vjetorit e bëra qokë televizive, më urdhëruan falenderoja stafin, por po, unë kam stafin më të mirë në botë. O, më ta se të të diqka për mua! Nesër në 11! Mua!